أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Falëndërimet dhe lavdërimet tona i takojnë vetëm Allahu Xheleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur. Na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetmet e pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona për zemrta qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij të sinqert dhe mbi gjithë muslimanët të cilët e kanë ndjekur rrugën e Islamit dhe do ta ndjekin atë deri në ditën e gjykimit. Dëgjues të nderuar, të gjithë njerëzit gjatë çdo dite dhe çdo momenti takohen me njerëz që i njohin dhe që nuk i njohin. Por në çdo situatë që të jetë, duhet të përshëndeten me vetë gjatë takimit. Të gjithë popujt kanë përshëndetjet e tyre në gjuhën e vet, por se të gjitha janë të kufizuara në ndonjë të mirë brenda një kohe të caktuar, që nën kupton mangësinë e përshëndetjes së tillë. Kurse muslimanët kanë përshëndetjen më të plotë dhe më shumë dimensionale, sepse palës tjetër që e përshëndet i dëshiron të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër. I dëshiron dhe i ofron paqe dhe siguri. E siguron se prej tij nuk do të ketë asnjë rrezik dhe se nuk mund t'i sjell asnjë dëmtim. Po ashtu, me përshëndetjen islame, i dëshiron tjetrit mëshirën e Zotit, që mëshira e tij ta kaploj dhe Zoti ta fal atë. Gjithashtu i dëshiron mirësi dhe bereqet, me çka don që të shoh tek tjetri begati të shumta dhe jetë komode. Kjo përshëndetje është përshëndetje islame, selamu alejkum, apo paqja qoftë mbi ju. Kjo përshëndetje ka ndikim të madh në forcimin e dashurisë mes besimtarve dhe largimin e shejtanit nga mesi i tyre. Selami sjell shpërblime të mëdha për muslimanin, një fakt që nuk është me përshëndetje tjera. Ndërsa nëse ne e shmangim këtë përshëndetje dhe konsiderojmë atë vetëm për arabët, me këtë kemi nënshmuar një simbol fetar dhe sjellim urrejtje në mesin e besimtarve. Pra, selami nuk është vetëm për arabët, por për gjithë muslimanët, çfarë do kombësie qofshin ata. Duhet të kemi parasysh se arabët kanë edhe përshëndetje tjera, si sabahul khair, mirëmëngjesi, apo edhe tjera, por se asnjëra nuk e zëvendëson selamu alejkum. Kështu shpesh kritikojnë disa antifetar ose disa të cilët shtiren patriot goja se duan të mbrojnë gjuhën shqipe prej fjalëve të huaja, ndërsa nuk shohin se kanalet dhe këngët shqipe çdo ditë e më shumë fusin fjalë të huaja në gjuhën tonë. Andaj, nëse ndjejmë vetëm musliman, duhet të dim se selami është përshëndetje islame dhe jo vetëm e arabëve. Vetëm një krahasim të vogël do të bëjmë në lidhje me përparësinë e përshëndetjes me selam në krahasim me përshëndetje tjera. Kur i themi dikujt mirëmëngjesi, i dëshirojmë atij të mira vetëm në mëngjes, e jo më pas, sepse kemi kufizuar kohën e saj. Kurse me selam, përfshihet e tërë koha dhe të gjitha të mirat. Nëse i themi dikujt tung, që nuk ka asnjë kuptim, por sa është e shkurtuar nga tungjaqetja, pra dëshiron që dikujt t'i zgjatet jeta, por se kjo nuk nënkupton çdo herë mirë, sepse ndonjëherë jeta mund të ketë vuajtje, e zgjatja jetës në këtë rast është dënim e jo mirësi. Kurse me selam i dëshiron që në jetë të ketë bereqet dhe dobi, e jo vetëm zgjatje. Dhe kështu është edhe me shumë përshëndetje tjera që asnjëra nuk mund të krahasohet në vlerë me selamin. Po ashtu, kur të kemi parasysh se selami është përshëndetja më e vjetër në botë, do të na shtohet dëshira për ta përdorur, nga shkaku se me këtë përshëndetje u përshëndet babai ynë, pejgamberi i parë Ademi alayhiselam. Këtë e tregon Ebu Hurajra radiallahu anhu, i cili thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: pasi Allahu xheleshanuhu e krijoi Ademin alayhiselam dhe ia dha shpirtin, ai Ademi të shtiu dhe tha: elhamdulillah. Në këtë rast, Zoti tha: jerhamuk Allah, ja Adem, të më shiroft Allahu, o Adem, shko dhe përshëndete atë grup të melekve që janë ullur me fjallën selamu alejkum. Ata melekët ja këthyën: wa alejke selam wa rahmetullah. Pasta ju këthyët e Zoti dhe a i tha: me të vërtet, kjo përshëndetje do të jetë përshëndetja jote dhe përshëndetja e pasardhësve tu.
kështu e mësoj Zoti njeriun e parë dhe kështu e përshëndetën engjëjt atë. Me këtë përshëndetje e kanë përshëndetur melekët edhe Ibrahimin a.s. kur shkuan ta përgëzojnë për lindjen e birit të tij Ishakut a.s. Ky rrëfim shënohet në ajetin 69 të surës Hud. Gjithashtu Musa a.s. kur e përshëndeti Hidrin, e përshëndeti atë me selam, kurse ai u habit dhe e pyeti, prej nga në vendin tënd selami. Atëherë ai tregoi se është Musa a.s. pejgamberi i Beni Israilve. Këtë e shënon Imam Buhariu në Sahih numër 122. Me këtë përshëndetje, ne e përfundojmë namazin, kur japim selam në krahun e djathtë dhe krahun e majtë. Pra, mu kjo përshëndetje është fundi namazit. Kurse kjo përshëndetje do të jetë edhe në botën tjetër, në mes banorëve të xhenetit. Me këtë përshëndetje i presin melekët besimtarët në dyert e xhenetit. Këtë e vërtetojnë ajetet Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahum hazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Dhe ata që e patën frikë dhe ju përmbajtën detyrimit ndaj Zotit të tyre, dhe të udhiqen në xhenet grupe, derisa kur të arrijnë tek ai, dyert do të jenë të hapura. Dhe ruajtësit e tij do të thonë: Selamun alejkum, paqja qoftë mbi ju, punuat mirë, hyni pra këtu për të banuar në të përgjithmonë. Si dhe ajeti tjetër ku thot Allahu xhaleshanuhu: Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma ukba ad-dar. Të tillët kanë përfundim më të mirë. Përfundimi i mirë është xhenneti të Adnit, ku do të hyjnë ata, prindrit, gratë dhe fëmijët e tyre, të cilët kanë qenë vepërmirë. Ata do t'i vizitojnë engjëj duke hyrë në secilën derë dhe u thonë: Selamun alejkum, me durimin tuaj gjetë shpëtimin, sa përfundim i lavdishëm është ky vend. Kështu priten banorët e xhenetit në dyert e saj, pra me selam dhe përgëzime nga ana e melekëve. Por kjo përshëndetje do të jetë edhe banorëve të xhenetit pasi të hyjnë në të. Këtë e dëshmon ajeti tjetër ku Zoti thot: E ata që besuan dhe bën vepra të mira, Zoti i tyre për shkak të besimit i udhëzon në xhenete të begatshme, në të cilat rjedhin lumej. Lutja e tyre aty është: Subhanek Allahumme, i lartë je o Allah. E përshëndetje e tyre në të është selam. Kurse lutja e fundit e tyre është: Elhamdulillahi Rabbil Alamin, falëndrimi i qoftë Allahut Zotit të botnave. Kur ne përshëndesim me selam, përkujtojmë edhe Allahun, nga shkaku se një prej 99 emrave të tij të bukur është edhe emri Es-Selam, që do thot paqe dhënësi, nga se prej tij buron vetëm paqe dhe ai urdhron për paqe dhe ndalon nga padrejtësia dhe dhuna. Transmeton Anas ibn Maliku radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Es-Selam është një prej emrave të Allahut të gjithfuqishëm, të cilin e ka vendosur në tokë. Prandaj, përhapeni selamin mes veti. Është prej obligimeve të muslimanit ndaj muslimanit tjetër që kur ta takoj, ta përshëndes me selam, sepse kështu na mëson i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Aliu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Muslimani ndaj muslimanit ka 6 obligime. Ta përshëndes me selam kur ta takoj, ti përgjigjet ftesës kur ta thirr, ti thot jerhamukallah kur të tesh dhe të thot elhamdulillah. Ta vizitoj kur të smurët, ta përcjell xhenazën kur të vdes dhe t'ja dëshiroj atij atë që dëshiron për veten. Nga ky hadith dhe hadithet e ngjajshëm me këtë, kuptojmë se kthimi i selamit ndaj atij që na përshëndet është vajib. E nëse një person prej turmës e kthen selamin, bie obligimin nga të tjerët. Përpose e kemi obligim dhe im besimtarit ta përshëndesim me selam, ne fitojmë shpërblimet të shumta me çdo përshëndetje që e shprehim. Transmeton Imran bin Husejni radiallahu anhu, se njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rinte në shtëpinë e tij me disa shokë të tij. Në ndërkohë, erdi një sahab dhe tha: Selamu alaikum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ktheu dhe tha 10. Hyri një tjetër dhe tha: Selamu alaikum wa rahmetullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ktheu dhe tha 20. Hyri edhe një tjetër dhe tha: Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ktheu dhe tha 30. Shokët e tij e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se çka do të thotë kjo. Ai u përgjigj:
A i pari që përshëndeti me Esselamu Aleikum, fitoj 10 sevape. I dyti cili eshtoj wa rahmetullah, fitoj 20 sevape. Dhe i treti, i cili eshtoj wa rahmetullahi wa barakatuhu, fitoj 30 sevape. Si të mos jetë kështu, kur për mes selamit, shtohet dashuria dhe arrihet gjenneti. Edhe kjo në vërtetohet me hadith ku dëshmohet se selami është një ndër rrugët për në gjennet. Transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pasha atë në dorën e cilit është shpirti im. Nuk do të hinin gjennet për deri sa të besoni, e nuk keni besuar për deri sa të adoni njëni tjetrin. A doni që t'ju tregoj një fshehtësi të cilën, pose e vepruat, do t'a doni njëri tjetrin? Për hapni selamin mes jush. Në mbështetje të këtij hadithi, kemi edhe shumë të tjerë, të cilët dëshmojnë këtë të vërtetë. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, për hape selamin, për hape paqen pra, jep ushqim, mbaj lidhjet familjare, falu kur njerëzit tjerë flenë, dhe të hysh në xhenet me selam. Transmeton Abdullah bin Amri radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, adhurojeni Allahun dhe ushqeni njerëzit, për hapeni selamin mes vete dhe do të hyni në xhenet. Kjo pra është vepra madhështore që ngrit shkallët e njerëzve të Zoti. Nëse duam xhenetin, duhet edhe të sillemi si banorët e saj. Por selami nuk është i ndërlidhur vetëm ndaj atyre që njeriu i njeh, por se të përshëndes me të edhe ata që nuk i njeh, por se i takon në jetën e tij. Transmeton Abdullah bin Amri radiallahu anhu, se një njeri e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cila është gjëja më e mirë që mund të bëhet sipas islamit. Ai tha, të japësh ushqim të uriturve dhe të japësh selam atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Ky hadith na e bën me dije se kushdo që të jetë duhet të jepet selami pa dallim race, gjinie apo moshe. Nëse kemi urrejtje mes nesh, duhet të japim selam, që të afrohen zemrat. Nëse dy persona janë të hidhruar, më i miri prej tyre është ai i cili shkon dhe jep selam i pari. Nëse tjetri nuk ja pranon, atëherë ky i pari e ka kryer obligimin e vet ndaj tij. Transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk i lejohet muslimanit që të mos i flet muslimanit më tepër se 3 ditë. E pasi të kalojnë 3 ditë, duhet të shkojë të takoj dhe ta përshëndes me selam. Nëse ja kthen selamin, do të jenë të barabartë në shpërblim. E nëse nuk ja kthen, do të mbaj ai mëkatin. Kurse ai që e ka përshëndetur i pari, është i shkarkuar nga mëkati. Pra, nuk duhet nguruar kur të takohemi me dikë se cili të filloj i pari me përshëndetje, por se të nëzitojmë që të jemi të parët ne, që të meritojmë shpërblimet e shumëta që prentohen në hadithet e të ndëshmit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ai që përshëndet i pari, është më i dashur dhe më afër faljes së Allahut. Xhabiri radiallahu anhu thot, kur dy njerëz takohen duke ecur, atëherë më i miri prej tyre është ai i cili përshëndet i pari. Po ashtu, duhet të bëjmë përpjekje që ta kthejmë selamin në mënyrën më të mirë, duke ja shtuar edhe shtesën wa rahmetullahi wa barakatuhu nëse dikush na përshëndet vetëm selam aleikum. Këtë na e obligon edhe Zoti në Kur'an ku thotë, kur përshëndeteni me ndonjë përshëndetje, ju ktheni përshëndetjen edhe më të mirë, ose ktheni njëjtë ashtu, Allahu llogarit për çdo send. Kjo është ajeti 86 i surës Nisa. Sahabët garonin kushdo të jep i pari selam, sa që nuk dëshironin dikush t'i të i kaloj në këtë. Beshir bin Jesari ka thënë, as kusht nuk ja ka kaluar Ibni Omerit radiallahu anhu në dhënjen e selamit. Bile në disa përcjellje tjera, tregohet se ai dilte në treg enkas për të takuar sa më shumë njerëz dhe t'u jep selam, që të përfitoj shpërblimet e shumëta. Abdullah ibn Omer radiallahu anhu dhe Tufail bin Kaabi radiallahu anhu ishin shok të ngusht, njëri tjetrin e donin, kurse Abdullah ibn Omer shkonte në treg dhe shoqëronte Tufailin. Ndërsa Tufaili habitej me paraqitjet e tija, sepse Abdullahu shkonte në treg jo për shitblerje dhe nuk bënte asgjë. Me përjashtim se i përshëndeste secilin që e takon të prej muslimanve, të vogël apo të madh, të varfër ose të pasur. Dhe një ditë kërkoi Abdullahu prej Tufailit, sikur që e kishte traditë që të shkojnë bashkë në treg.
Por Tufeili nuk e thiri dhe i tha Abdullahu, ne po shkojmë për hir të përshëndetjes dhe të na përshëndesin ata që ne atakojnë. Përshëndetja me selam ka mirësi të shumta, sa që bereqeti i Zotit futet në atë mes ku përhapet selami dhe përshëndetet njerëzit me këtë përshëndetje. Shkoj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për të vizituar Sa'd bin Ubadën. Te shtëpia e tij u ndal pejgamberi sallallahu alejhi wasallam para derës dhe tha: "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Kurse Sa'di dhe djali i tij Kaisi ishin brenda, kur ia ktheu Sa'di përshëndetjen me zë të ulët, kurse i dërguari i Allahut nuk e dëgjoi. Pastaj Kaisi i tha babait të vet: "O baba, a nuk po jep leje pejgamberit alayhis salam që të hyj?" Sa'di tha: "Lërë të na e shton selamin bine." E përsëriti pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem përshëndetjen për së dyti herë, për së treti, kurse Sa'di ja kthente vetëm me zë të ulët. Ndërsa u kthye pejgamberi alayhis salam, ku më pas Sa'di shpëtoi dhe arriti dhe tha: "O i dërguari i Allahut, unë e kam dëgjuar përshëndetjen tënde dhe ta kam kthyer me zë të ulët për të na e shtuar neve paqen." Dhe u kthye me atë në shtëpinë e tij, e mirëpriti Sa'di dhe nderoi, kurse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ju lut Zotit që ta bekoj dhe mëshiroj. Mu për këtë shkak është e preferuar që ta përshëndesim me selam në momentin e hyrjes në shtëpi, qoftë kjo në shtëpinë tonë apo mysafir. Kështu urdhëron Zoti kur thot në ajetin 61 të surës Nur: "Kur të hyni në ndonjë shtëpi, përshëndetni ata që janë atë me një përshëndetje të caktuar nga Allahu, selamu alejkum, që është e bekuar dhe e këndshme." Në ndërlidhje me këtë, është hadithi që e transmeton Enesi radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë atij: "O biri im, kur të hysh në shtëpinë tënde, jepu selam, sepse kjo do të bëhet bereqet për ty dhe për familjen tënde." Po ashtu, edhe nëse në rrugë që ndrojmë për ndonjë nevojën tonë, duhet të përshëndesim kalimtarët me selam, sepse kjo është hak i rrugës. Transmeton Ebu Said el-Khudriu radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka thënë: "Keni kujdes nga qëndrimi në rrugë." Sahabët thanë: "O i dërguari i Allahut, po ne nuk kemi vend tjetër ku të kuvendojmë." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha: "Nëse e keni të domosdoshme të qëndroni në to, duhet t'ja jepni hakun." I thanë: "Po çka është e drejta e saj, çka është haku i saj?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Të ulësh shikimin, të largosh të keqen, të kthesh selamin, të urdhrosh për të mira dhe të ndalosh nga të këqijat." Këtu përmlodhëm disa urtësi, mirësi dhe rregulla të përshëndetjes islame, kurse me rregulla tjera do të vijojmë inshallah në ligjëratën e ardhshme, ndërsa deri atëherë shpresoj të ngeleni në mbrojtjen e Allahut. Për fund ju përshëndesim përzemërsisht me përshëndetjen islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.